Shumica e shtetasve të Bashkimit Evropian kundërshtojnë zgjerimin e bllokut me anëtar të rinj në vitet e ardhshme, ndërsa në vendet kandidate, qytetarët vazhdojnë të mbështesin anëtarësimin. Këto të dhëna dalin në sondazhin e fundit të Eurobarometrit të kryer nga Komisioni Evropian. Sipas sondazhit, në Shqipëri rreth 93% e pjesëmarrësve në studim vlerësuan se anëtarësimi do të ishte i mirë dhe vetëm 1% mbajnë qëndrim negativ ndaj Bashkimit Evropian. Anketa, e cila përfshin 5 vende kandidate për anëtare në BE, tregoi se shumica e qytetarëve serb, 42% e tyre, besojnë se anëtarësimi në Bashkimin Evropian do të ishte pozitiv për vendin, 22% mendojnë se anëtarësimi do të jetë i keq, ndërsa 28% mendojnë se nuk është as i mirë dhe as i keq. Në vendet e tjera kandidate, 58% e maqedonasve, 45% e malazezve dhe 35% e turqëve mendojnë se anëtarësimi në BE është pozitiv. Por pavarësisht këtij optimizmi të qytetarëve në vendet kandidate, në BE vetëm 43% e qytetarëve mbështesin zgjerimin me anëtar të rinj në vitet e ardhshme. Zgjerimi i Bashkimit Evropian me anëtar të rinj gëzon mbështetjen më të madhe në Spanjë, ku pro-procesit janë shprehur 71% e qytetarëve të pyetur, ndërsa vendi më euroskeptik është Austria, ku 58% e qytetarëve mbështesin procesin e zgjerimit.